për një pjesë e parë e mirë do të thënë për Palestinën mbrojt mirë, por edhe kundërshtoi. Disa më ndonë mund të thash, disa më ndë kundërshtoi, po kundërshtoi të bëmë në sistem në kishën e efikasë, po të e për me të vidim të ashtë të kishën e parësirë shë topin të dytë, topin të dytë, të pasë të dytë, të kashë në shtajë, të kishën të në shëpinë në maha. Ka qanë mundësit i Vllaznisa për u prisë me tepër për sezonin e ri? Në temin për në vizet të ndeshët 2, këmë të drejtë mërë në vërstime po të dhirë, jam reganuar të treshtja, se jo akumë duha sot, sa i këna të meni, për besimin që i la. Gjezi, konsideroni një presmarrje pozitive të Vllaznisë kjo të ndaj Krajovës? Sa më dëmë se mund të ndikojë negativisht për vazhdimësin kjo eliminim, po kjo humi e thellë 3-0 sot? Por është mërkat për Vllaznisë, vazhdon jetë e hapur. Pre t'josëm dhe një përforcim tjetër të skuadrës? Që të
lëgohë, mund të... Asë lëgohë se të me vazhdo këta, jatë se. Kënë gjithë. Në të bërë një partë e zhe që në mundë anë sotë? Da, la mikrofon sotë. La mikrofon, da. Preva dominato clara astăzi pe Plaznia, ținând cont de nivelul fotbalului românesc în momentul de față, nu prea ne dăm seama dacă a fost Craiova foarte bună sau Plaznia foarte slabă, care ar fi părerea domnului? Craiova dominau Craiova și România, apo Plaznia și Medovă. Cu acest antrenor,